Pas deklarata ve nxitjes e Serbisë dhe kërkesës së disa pjestarve të FSK-s, nga komuniteti serb që të largohen nga detyra ka reaguar edhe vetë ministri i FSK-s. Rustem Berisha ka thënë se kërkesat për largimin e pjestarve serb nga FSK-ja shkelin të drejtat themelore të njeriut, mirëpo askund nuk e përmendi si shkaktar Beogradin. Shantazhet dhe kërcënimet e bëra janë të papranueshme dhe shkelje e të drejtave themelore të njeriut. Rruga e Kosovës dhe forcës së sigurisë së Kosovës nuk do të ndalet. FSK-ja ka qenë, është dhe do të jetë hapur për të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë. Si pas ti, diversiteti etnik është një vlerë e FSK-s, e pranuar nga të gjitha shtetet antare të NATO-s, dhe kjo vlerë është duke i penguar atyre që nuk ua duan të mirën e Kosovës. A i tha se nga 137 pjestarë të komunitetit sërb sa janë në FSK, mbi 20 janë larguar. Berisha thot mes tjerash se këto kërkesa janë tendencë për të prishur imazhin që ka FSK-ja. Ministria e Forcës Sigurisë Kosovës vlerëson se këto kërkesa për largim vinë si pasojë e sulmeve të qëllimshme që janë bërë Forcës Sigurisë Kosovës përkatësisht pjestarve të komunitetit serb dhe janë tentim për të dëmtuar progresin të arriturat e FSK-s si dhe imazhin e saj si institucioni më i besueshmi në vend. Berisha tha se FSK-ja do të vazhdojë në përmbushjen e misionit dhe zhvillimit të mëtutjeshëm të kapaciteteve të saj operacionale, si dhe përfundimin e tranzicionit nga forcat armatosra të Kosovës si forcë moderne mbrojtëse për Kosovën dhe popullin e saj.